بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ممن الله تجد مشيش متمشيروسد فلنرم الله زوت كريوسن بطرة ومرسي دبكيمة زوت تشوشن بداشر نتي دا ترقوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم si dhe mbi gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahut i lutem me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta të na dhurojë dije të dobishme, na mundësojë vepra të mira e të na furnizojë sa të jemi gjallë me furnizim të pastër dhe halal. Allahumma inna nas'aluka ilmen nafian wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. O Allah, o Zot, në një me të vërtetën dhe në bëj pasues të vërtetës dhe në një me të gabuar dhe të kotën dhe në largon nga e kota dhe nga e gabuara. Amin. O Allah, o Zot, në bëj dobi me atë që në kemë suar e në mëso atë që neve në bëndë dobi edhe në ashto sa të jemi gjallë udhëzimin dhe diturim. Ja Rabbel Alemin. O Allah, o Zot, bëj këtë takim dhe këtë të ubim njerëzish sot e sa herë që do të ndiqet kjo ligjërat që po regjistrohet, të falur dhe të mëshiruar, ja Rabbel Alemin. Allahu na mundësof që të jemi për atyre njerëzve që këshillojnë dhe këshillohen, bëhen sebeb për mirë për njerëzit, po edhe përfitojnë për njerëzve kur ata mundohen bëhen sebeb për mirë për ne. Allahu boft jetën tonë sa të jemi gjallë në kënaqësitë të Zotit, në adhurim, Allahut i lutem që të na ruaj prej skeqës, prej ligës, jo vetëm neve, po edhe që mos bëhemi sebeb për ta ndihmuar të keqen apo të ligët. Amin. Cilë është gjykimi i ngritjes së duarve në tekbire gjatë namazit? Ka raste në namaz që obligohet ngritja e duarve tek gjithë me dhëbet. Dhe ka raste që nuk ngrihen duart tek gjithë me dhëbet. Dhe ka raste që është diskutueshme ngritja apo jo e duarve. Rasti kur të gjithë kanë rënë dakord se duhet ngrihen duart është rasti i tekbirit fillestar. Të gjitha mëdhëbet, të gjithë dietarët, të gjitha shkollat juridike kanë një mendim, ngrihen duart. Dhe njëkohësisht të gjitha kanë rënë dakord që po nuk ngrihen duart, tekbiri është i sakt dhe namazi është i sakt. Rasti ku të gjitha mëdhëbet kanë rënë dakord se nuk ngrihen duart, është rasti i tekbirit kur njeriu është mes sejdeve, kur bien sejde, kur çohet nga sejdet. Dhe kjo është tek gjithë me një kundërshtim shumë të vogël. Dhe rasti që ka diskutim të madh mes shkollave juridike, me dhebeve, është rasti kur bijem në ruku, kur qohemi nga rukuja, dhe kur qohemi në rekat të tret. Pra sa herë që bijem në ruku, sa herë që qohemi nga rukuja, dhe kur qohemi në rekatin e tret, tek namazit që kanë më shumë se dy rekate. Kjo është pasë çështje diskutive. Dhe çështja e ngritjes, apo e mos ngritjes së duarve, është çështje syneti. Pra është synet, është mirë e pëlqyeshme një gjë e tillë, apo nuk është synet? Ky është diskutimi. Ndërkohë që të gjitha shkollat juridike kanë rënë dakord që po mos ngriten fare duart, namazi është në rregull. Edhe ato që thonë është synet me ngrit duart, thonë është synet, që do të thotë po e le, thjesht ke lënë atë që është më e mirë, apo nuk është se ke hyrë në gjunop. Tani vim tek diskutimi. Kemi një prej medhebeve të njohura, të prej medhebeve më të vjetra, për shkollave juridike më të vjetra, si që në hanefit, që thonë nuk ngrihen duart në këto raste. Dhe në argumentuar me
disa transmetime, dhe një nga transmetimet le të themi më të forta që ata që ka për këtë çështje tek mëdhëbi Hanefi, është një hadith i Abdullah ibn Mesudit radiallahu ta'ala anhu, i cili një ditë ka falë namaz me nxënësit e vet, le të themi me shokët e vet, dhe nuk i ka ngrit duart, dhe kanë thënë, ju ka thënë atyre, ju kanë falë namazin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata që kanë thënë se ngrihen duart janë shumica e mëdhëbeve, thonë ngrihen në këtë rast e duart, dhe janë mbështet në 10 hadithe, pra e një ty, po 10 transmitime. Sa që Imam Bukhariu, e keni gjuar se kush është Imam Bukhariu, a i është autori enciklopedis së haditheve të sakta, ka bërë një liber që e ka tituluar Qurratul A'in A'inain fi raf'il yadayn. Qetësimi i shpirtit se duhen ngritur duart në këtë raste. Pra ka bërë librin vetëm për këtë punë Imam Bukhariu, sepse Imam Bukhariu ka jetuar në një zonë të atill që shihej kjo gjë si një vepër bidat, le të themi, si një vepër e urryer. Madje Imam Bukhariu sjell dhe transmetimet nga sahabët, sa që të regon aty në liber nga Abdullah ibn Omeri, edhe në moshtë vjetër që ishte, kur shihte në një që nuk i ngrit e duart, merte nga zhavori xhamis dhe i gjunte, dhe i thoshte pse nuk i ngrit duart, ose ngrit duart, se ky është sunneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që kjo është një çështje për cilën ka hapësirë për të pasur mendim ndryshe, ka hapësirë për të pas opinionet ndryshme, sepse nuk është se është diçka pa origjinë. Origjinë ka kjo çështje, ata që i ngrejnë e kanë origjinën shumë të fortë, shumë të saktë, hadithet janë të shumta dhe të sakta. Ata që nuk e ngrejnë janë mbështet diku, siç tham tek fjala e Ibn Mesudit, dhe ka një mendim tjetër i cili thotë se ngrihen duart në çdo lëvizje të namazit. Por kjo është një mendim shumë i le të themi i pakët, shumë pak e thonë këtë fjalë. Për këtë arsye zakonisht ky mendim nuk përmendet fare. Edhe ky mendim faktikisht është mbështet në një hadith sakt që thotë kanë yarfa'u fi kulli khafdin wa rafa. Pejgamberi sa sem i ngritë duart sa herë ulej apo ngritej. Sa herë ulej dhe ngritej do të thotë edhe në sejdë, edhe kur binte në sejdë, edhe kur çohej nga sejdë, edhe kur çohej kështu me radhë. E rëndësishme. Më e mira dhe suneti është që të ngrihen në këto raste. Përveç një rasti nuk është mirë që të ngrihen. Kur ngritja e duarve çon në përçarje, çon llave, çon akuza, çon ftofje. Atëherë në këtë rast për të ruajtur unitetin, për të ruajtur vllaznimin, për të ruajtur kompaktitetin, për të ruajtur unitetin e muslimanëve, ky sunet nuk bëhet në mënyrë që të ruajmë vllaznimin. Ama kur xhamati është aq i kulturuar dhe i edukuar dhe intelektual në kuptimin e fesë, saqë e ka të qartë që kjo gjë është pjesë e larmishmërisë të mendimit të ndryshëm në Islam, atëherë nuk ka asnjë problemi, bile është mirë që të ngjallet një sunet i tillë, sepse kemi ardhur në një kohë ku bidatit i tojnë sunet dhe sunetit i tojnë bidat. Pra ajo që është prej fesë, thonë, është sajesë. E që është sa jesë në e kanë bo, si ku me qenë pjesë e fejës. Kështë që më e mirë është në ndjekje në sunetit për pejgamberit alayhis salam, dhe më e mirë është që ky sunet zbatohet, thash për veç rasteve, kur zbatimi mund të çojë probleme, në keq kuptime, në keq interpretime, në akuza, në qarje të xhamatit, në prishje të vllazërisë, atëherë janë shumë sunete, jo vetëm ky sunet, po në raste të tilla janë shumë sunete mirë që të lihen në mënyrë që të ruhet ajo që është obligim dhe farz. Dashnia, vllaznia, uniteti, kompaktiteti, ruajtja e frymës xhamatit është shumë më e rëndësishme sesa bërja e një suneti.
nëse familjarët tonë, cilët nuk janë praktikantë të mëriteve fetare, blejnë mish halal të theru nga kasap jo musliman. Çfarë ka për qëllim nga kasap jo musliman? A ke për qëllim me fjalën kasap jo musliman, domethënë të një feje dhe besimi tjetër, apo ke për qëllim kasap jo musliman me kuptimin që nuk falen dhe nuk agjerojnë? Ka dallim. Nëse nuk janë musliman, shifet çfarë nuk janë musliman? Nuk janë musliman se janë ateist, apo nuk janë musliman se janë pasues të një nga feve të më përpashme, krishter ose jehud, hebrej, apo nuk janë musliman se ke për qëllim që s'falen, si s'falemi ne, i thonë vetës musliman, po në vepra nuk janë musliman. Nëse janë ateist, këto kasapët që e thejin mishin, mish halal ka për qëllim që është mish i lejuar për ne, lopa, delet, dhit, e tjerët, e qashtë halal, mi po thejet nga jo musliman, që ose ke për qëllim, nga jo musliman, ateist, s'lejohet me hëngër këtë mish, edhe nëse mish është halal, si loj mishi për ne. Nëse thejet nga njerës janë pagan, ose idhujtar, nuk lejohet edhe nëse mishi në originën e ti, si loj është halal për ne. Nëse thejet nga njerës që mohojnë gjitha fetë, po thonë besojnë në Zotë për shemë, po s'ka fetë janë si partitë politike, nuk hajt mishi. Nëse i thot vetës musliman, mirë po spranon shumë gjëra nga islami, thot jo se këta në gjona kotë s'kan lidhje, pa e ke kush e ka pa botën tjetër, kush është këtuj preja nej, këti nuk i hajt mishi edhe nëse bon bismila, këti nuk i hajt mishi edhe nëse falë 5 vaktet, se s'ka vlerë 5 vaktet, po muhove botën tjetër. Atër, kur thuja musliman, qëfar ke përqillim? Ke përqillim ateistët? Si hajt. Ke përqillim paganët, si hajt. Ke përqillim idhujtarët, si hajt. Ke përqillim ata që i thonë vetës ne besojmë Zotë, po faktikisht s'kan lidhje me asgjë, nuk i hajt. Nuk i hajt. Nëse ke përqillim jo musliman, do më thonë jo musliman, më kuptim që nuk janë fejnë islam, pa janë të krishterë ose ortodoksë. Nëse e thejerin mishin, në fyt, ju hajt mishin. Po mi ato nuk thonë bismillah, nuk e kthejnë ku dëgjon, nuk e bëjnë sësh. Ska lidhje. Allahu Xhelel Xhelalu ka thënë në Kur'an, o ta'amu lëdhine utul kitabe hillullekum. Ushqimi i thtarve të librit është halal, i lejuar për ju si besimtar. Pa e ka leju Zotin në Kur'an. E ka leju Zotin në Kur'an. Nëse ke për qëllim jo musliman se janë pasues të një nga feve ose të krishterë ose hebrej, atëherë haje mishin pa merë. Madje hebrejt janë shumë strikt në çështjet e mishit. Kanë njerëz të veçantë, kanë njerëz që duhet të kenë një grad dijet caktuar që të merren me mishin dhe me terin e mishit. E përmendin emrin e Allahut, emrin e Zotit, kur thejrin, pa në shumë korekt, nuk bëhet fjalë për derrin në mishin e tyre, nuk bëhet fjalë për ngordësirat dhe të softinat për në mishrat e tyre, nuk bëhet fjalë, pa në shumë korekt në qështet e mishit. Atër hajt mishit tyre, hajt. Nëse ke për qëllim me jo musliman, se nuk janë praktikant të islamit, pra me kuptimin, i thonë vetës musliman, po s'falen, ose agjërojnë, po nuk falen, ose vinë për gjuma, po nuk falin 5 vaktet, ose dalin për bajram, po nuk falin asin namazet tjere tjere. Në këtë rast, ju hajt mishi, bëj bismillah tjere dhe hapa merak. Pa i zvjen gjamije, ku dëgjone tjere, a i përdej sa i thot vetës musliman, atëherë mishi ti hajt me bismillah. Pa i ndoshta e thot, ndoshta nuk e thot, kur dyshimi është tek ti, kur i gjoje ti dyshimin duke thënë bismillah, nëna e besimtarve Aisha radhiyallahu ta'ala ka thënë, o i dërguar Allahut, na vjen mishi nga një popull që sapo janë futur në islam. E ne nuk e dim ata kur e thejerin mishin, bën bismillah apo nuk bën bismillah, se janë të rinë fej. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, semullaha antum wa kulu. Përmendeni ju Zotin kur ta hani këtë mish dhe hani.
Kështu që kur dyshimi na vjen për një muslimani, atëherë dyshimi, problemi është kënej, nuk është ky muslimani. Përveç nëse jemi të sigurt që ky muslimani i thot vetes musliman po nuk beson. I thot vetes musliman po thot kush e ka pa botën tjetër. I thot vetes nëse jemi të sigurt që ky fiks i thot këto fjalë, se këto gjëra nuk bën. Po mirë, nëse jemi në një zonë ku njerëzit thon vetes musliman për shembull. Edhe shkon në një restorant dhe pyta, është mishi halal? Thot është halal. Ai ka kuptim halal që nuk është derr. Amo janë njerëz që janë në islam, janë musliman. Unë them që bëj bismillah dhe ha. Që se dhe të kishe një alternativ tjetër, më të sigur të shkot e ka alternativa më sigur, po nga një herë, ndodhësh për balë situatave që nuk keti alternativa. Atër bëj bismillah dhe ha. Nëse jemi dikuja shtetit, si shnodhë në Evropë për shemu. Edhe në servirët mishi që ata therin në për supermarkete, në për restorante e tjere tjere. Dhe mishi në originën e ti është halal, pra është mish halal, pra është mish lope, viqi, keqi, apo të qëka e tjetër. A lejot që ta ham mishi në ty në, Zotë thot në Kur'an, ushqimi i tarve të librit është halal për ju. Po ne nuk e dim tani është bërë me... Bëj bismilat i për vetën tate dhe jenë regu. Pra unë mendoj që nuk duhet ashpërsuar në këtë çështje. Është vërtet që ndoshta dikur më herët kemi qenë pak më strikt në këtë mesenë, por se mendoj që duhet më shku drejt këtij orientimi. Duhet më shku drejt këtij orientimi për shkak të argumentave të fesë. Vetëm në një rast nuk bën. Ai rasti i parë, një, dhe rasti i dytë kur ne e dim që i krishteri apo ky që i thot vetes musliman ka përmend emrin e diçkaje tjetër përveç emrit të Zotit. Nëse jemi të sigurt për një rast specifik, atëherë s'bën. Ose e ka therr tek një idhull, ose e ka therr tek një vend i shenjtë që i thon vend i shenjtë. Ose e ka therr për shkak të një feste fetare, nuk bën. Pra, mirë, po këto janë raste shumë specifike, nuk janë rastet e përgjithshme. Njerëzit nuk hanë mish vetëm për festa. Njerëzit hanë mish gjithmonë. Kështu që Allahu e di më së miri, po kush don do të thotë dikush po djon nuk jam i qetë di un du. Okej, ti nuk je i qetë, do të jesh i sigurt. Zoti tash shpëlbet, nuk ka problem. Se nuk është kush që patjetër të hash mish. A mund të ndodhësh në një situatë të tillë, je për mik diku i ftuar diku i jetë në një rast i një situatë. Atëherë unë mendoj që nuk duhet shtënguar në këtë çështje për shkak të argumentave vetare, jo se po, unë mendoj se argumentat shkojnë drejt tolerancës dhe drejt lehtësimit në këtë çështje dhe Allahu e di më së miri. A mund të falem namazi i natës dhe i vitrit më njëherë pas namazi djatësis? Namazi i vitrit apo namazi i natës edhe namazi i vitrit varet nga mundësia e njëri jutë. Nëse person është i sigurt që mund zgjohet natën vonë, kjo është më e mira. Nëse nuk është i sigurt, atëherë në fund të aktivitetit të ti para gjumit. Dikush e ka bërë traditë, është mësuar që të qohet para sabahu, qohet herët, falë namaz natë, ajsa e ka bo Zotë i kismet, falë namazin e vitrit, e kalon atë kohën i stigfar, në lutje dhe në dua, dhe pastaj pret e zanën e sabahu. Dikush ju ka bërë traditë kjo gjë shumë mirë, dikush nuk e bënë do të kaqë vonë, po e bën këtë punë para se me ranë në gjumë. Edhe kjo shumë mirë është. E falë, ajsa e ka shkrujtë Zotë me falë për namazit natës, e mbyllë me vitrin, bën dhikrin dhe duan për para gjumët, edhe shtrinjët e në kohën e namazit sabahut. Nuk ka asnjë lloj problemi. E falë në fillim, se vabin dhe shpërblimin e merë, e falë në fund, se vabin dhe shpërblimin është edhe më i madhë,
por në të dyja rastet të quhet, në të dyja rastet, pra, vlen. Gatimi me verë, a lejohet të hahet ai ushqim që është gatuar me verë? Kjo pyetje ka dy gjëra, dy trajtesa, si më thënë. Trajtesa e parë, nëse na serviret një ushqim i gatuar me verë. Çdo njëri që ka mësuar shumë pak prej kimisë, shumë pak prej dyturisë së natyrës, shumë pak prej fizikës, e di shumë mirë që alkoholi është një lëng i cili avullon shumë shpejt. Pra nëse do të vendosim në një dhomë një shishe me alkohol dhe të hapim tapën, çfarë do të ndodhë? Do të avulloj. Kështu ndodh edhe me verën. Qofse gatuhet në furrë apo gatuhet e zierë, çfarë ndodh? Më njëherë avullon, pra alkoholi avullon, pavarësisht se lënda, ngjyra, shija, aroma, mbeten, po faktikisht alkoholi ka avulluar. Është njësoj si kur të marrësh për shembull, le të themi 5 litra verë, ti zihesh. Çfarë ndodh pasi i zin? Kthehet në një lëng të zakonshëm, në usht, Allah ku dëgjon çfarë ndodh më tepër, po asesi nuk është më dehes. Po ta morësh të quftof. Pasi e ke zirë, ka avulluar, dhe ta pish, dhe, kush është në këto shkenca për jush, kush studion në këto shkenca? Qa ndodh me nxehtësim, me njëherë avullon? Kështu që nëse na serviret, është e djegur, apo e zirë, alkoholin të ka avulluar, e si pasoj, gjykimi i saj dihet. Nëse ne duam ta bëjmë një gjë të tillë, a lejohet apo jo? Thot Xhabardhi, nuk lejohet. Pse? Sepse s'bën me e ble. Nuk lejohet me e ble. Pas si do ta arrish verën? E vetme mënyrë për të arritur verën është ta blesh. Po mirë, çfarë ta kanë dhuru? Ta kanë sjellë, ti ke ikë, di kusht ka prur disa dhurata, dhe pjesa asaj dhurate ishte një verë 230 vjeçare, që ajo kushton treg 720 euro. Nuk lejohet që muslimanit pranojnë dhurata të tilla. Nuk lejohet. Amë në qofë se ka ndodhë, di kusht ka pas në shpi 4 kuintal verë dhe është bërë musliman. Ka kuptu që verë është haram. Ta shkoj dëm, ta kthej në uthull, për shembull. Ka metoda për ta kthyer në uthull. Gjej një metodik për t'i hequr alkoolin. Ta bëj lëng rushi. A mund ta gatuaj? Sa ai nuk e ka blerë. E gatuam, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Sepse ne e thamë, avullon. Nëse avullon kur ta servirin, avullon edhe kur ti e bën. Dhe Allahu e din më së miri. Nëse njëri ka bërë gjunahe dhe pastaj pendohet dhe kthehet, pastaj duket vetja shumë, nuk i duket vetë thot besimtari i mirë, sepse ai e din mirë që ndalesat po i përsërit. Pyetja që i bëhet një pyetje të tillë është: kush është më e madhe, gjunahet e tua apo mëshira e Zotit? Kush është më e madhe, gjunahet e tua që përsëriten apo falja e Zotit? Mëshira e Zotit dhe falja e Zotit
është shumë më e madhe sa gjunahet tona. Sado që të bëjë njëu gjuna, sado që të bëjë njëu mëkate, mëshira e Zotit dhe falja e tij është më e madhe. Ishim sot në një emision, edhe përmenda atë hadithin e mrekullueshëm, atë hadithin e bukur që thotë, kush thotë, o Allah, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë për atyre dhe ata që kanë ndruar jetë. Për çdo besimtar që është gjallë dhe për çdo besimtar që kanë ndruar jetë, Zoti do të japi nga një sevap këti personi. Sa janë gjallë sot besimtarë? 1.5 miliardë. Sa kanë ndruar jetë nga sot deri në kohën e Ademit alayhiselam, se ti nuk e duhet lutur për besimtarët që ndjekin Muhammedin alayhiselam, ti ke thonë besimtarët që janë gjallë, ata që kanë ndruar jetë, që besimi i tyre është i vlefshëm. Sa shkruan? E Zotit di se sa miliona, se sa miliarda shkruan, ku diun apo biliona apo triliona, shkruhet sevap. Po mirë, ka në një, mbi si përfaqin të tokës, që të bëjnë ditë 1 miliard gjunahe, sa e thot të jepë Zotit për çdo besimtar një sevap. Një sevap është përballë kujt? Përballë një gjunahe. E fshin. Sa mund të kesh bënë ditë një gjunahe? Allah mund të kemë boja im një copë. Shumë mirë, sa të prejnë? Nga 1 miliard. Dhe dhe një nërë që bëhet kështu. Pra ky është një konceptim shumë i gabuar i përballjes së gjunaheve me Allahun. Gjunahet tona nuk kanë asgjë për Allahun xhela xhelalu. Gjunahet tona nuk kanë asgjë për mëshirën e Allahut. Gjunahet tona nuk kanë asgjë për faljen e Allahut. Ne çfarë duhet bëjmë? Ne duhet bëjmë vepra të mira që gjunahet i fshin. Ndoshta kaq gjunahe, sa ka ky hadithi, se vabe, njëri nuk i bon me jetu 2274 jetë të tjera. Sikur vdesi dhe jetë, ngjallë dhe jetë, sikur me pasim për t'i mbledh 3000 jetë, sikur t'i jeton të njëri ju, nuk do t'i bon të 1.5 miliard gjunahe. Tërko t'i me një fjali, i shujtë të gjitha. Oh, si ka më të falë, kjo është problemi jetë, nuk është problemi Zotit. Për ty është e çuditshme se ta kishe ti në dorë edhe vetëm datën s'ke pasur ta fal. Ta kishe ti në dorë punën. Po të ishte puna për drejtsinë që ti mendon se si funksionon drejtësia. Po Zoti i Madh nuk funksionon me robët e tij me drejtësi, po funksionon me mëshirë dhe dashuri. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu ka thënë, o biri i Ademit, pra o njeri, nëse gjunahet e tua arrin kupën e qiellit dhe ti thua o Zot më fal, do të falë e zdu të adi për gjunajnë që ti ke bërë. Frika e njërë jutë se mos jam hipokrit, që është kjo sielje, nuk më duket vetja normal. Kjo është gjë e mirë, kjo të regonë se akoma në zemër ka ca pjesë që janë gjallë, të shëndechme. Dhe kjo pjesë e shëndechme po përballet me smunjen që ka kapluar zemër në tate. Që adhurimi jutë, meraku jutë, inshallah do tjetë sebeb që ti ta marrësh veten prap. Ti ta marrësh veten prap. Sepse nuk ka asnjëherë të pamundur. Ka të pamundur në jetë, po jo për Zotin. Për Zotin nuk ka të pamundur. Ka të pamundur për njeriu, po jo për Zotin xhela xhelalu. Kështu falja e gjunaheve është ekskluzivitet i Zotit, dhe është mundësi e Zotit. Përderisa është ekskluzivitet i Zotit, përderisa është mundësi e Zotit, atëherë s'ka të pamundur. Po unë do të që i përsërit, ku është problemi? I përsërit, përsërit pendimin. Ti i përsërit, Zotit përsërit faljen. Ti i përsërit, Zotit përsërit mëshiren. Jo pëse si më duket vetja, po mirë, si duket vetja, inshallah, ky meraku, se si duket vetja, shërben si ndërgjegjësim për ty në të ardhmen. Po nuk ka asgjë për të kaluar në pesimizëm. Nuk ka asgjë që një ju të më thonë t'i humi shpresat, s'ka. Kulja i badi e ledhina e srafu ala në fusihim. La taqnatu me rahmetillah. Inna Allahe jaghfiru dhunube gjemija. Thua ju të gjithve o robët e mi,
nuk tha u njerëz, nuk tha u bita Ademit, o robët e mi, i quyti gjinofqarët, si i quyti Zotë gjinofqarët, robët e mi, o adhuruesit e mi, ju që e keni tepru, nuk tha ju që keni bërë gjunahe, nuk tha ju që keni bërë në njëherë më katë, nuk tha ju që keni gabu në njëherë pa dashje, thuaj, o Muhammed, o robët e mi, ju që e keni tepru, pa, kam për qëllim juve gjinofqarë, ju që e keni nëzi, juve ju kam qëllim, ju që e keni tepruar, dhe i keni ta i kaluar gjithë kufit e normalitetit. E srefua la në fusim, i keni ta i kaluar të gjitha kufit e normales. E keni zi keqë punën. Tani, qëfar pritej, të thoshte, sepse ka përmenë kategorinë më të zezë njerëzve. E me gjithë janë kategoria më zezë, tha o robët e mi, pa ta dha një sinjal Zoti, nuk përjashtoj. Ju që e keni tepru dhe i keni tekalu kufin, caqet e normales, ha, Zot, qa do me thonë? La taqnutu min rahmetillah, mos e humni shpresën nga mëshira e Zoti. Pa qa njëri ju jeti që beson se Zoti s'ka mundësi me të falë, apo s'ka fuqi me të falë, apo s'ka forcë me të falë. La taqnutu min rahmetillah, mos i humni shpresat nga mëshira e Zotit. Po pse o Zot, çfarë mund bësh ti? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allahu i fal të gjitha gjunat, gjitha. Si ka mundsi? Si më vëlla pyet, si ka mundsi? Ç'është kjo pyetje, si ka mundsi? Ka mundsi që ç'kem atë? Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Allahu nuk e thyn premtimin dhe besën që i ka dhënë robit të tij. Që s'ka vend asnjëherë që njëri thotë unë zbëhem më, s'është vërtet. Nga njëherë njëri unë mbas gjunahet bëhet më i mirë se sa s'ka qenë përpara gjunahet. Do njëherë bëhen gjunahet se bëhet për njëri unë që a i të fitoj xhenetin më të lartë. Ashtu si që mund ndodhi e kundër të ndonjë njëherë njëri unë varet në një vepër të mirë dhe humb xhenetin më të lartë dhe shkon fund humnerës. Se kapet me i vepër aty e mën vetën e ti, të rrë vepër e mirë që ka bërë. Kështu që kjo lloj ndjesie, kjo lloj meraku, kjo lloj keqardhje është shenjë e pendimit të vërtet, shenjë e pendimit sinqert. Se mos ishte kjo lloj dhimbje, mos ishte kjo lloj sikleti, do të thotë se ka vdek dhe besimi. Jo, besimi është, po thjesht i ka rënë një gurë sipër, i ka rënë një copë shkëmbi sipër, i ka rënë një rasë sipër. E duhet me e heqë. Mënyra e vetme për ta heqë dhe për t'i dhonë gjallëmëni edhe njëherë, kush është tëubja. Për këta s'u e quhet tëubja, po ta për këta shfjallë për fjallë tëube, si për këta fjallat tëube, do t'otë këthim. Pra është diçka që ty t'ka pengu, që më mos kthehesh tek Zoti, dhe ti këtë diçka në largon, dhe kthehesh tek Zoti prapë. Kjo diçka ja nuk mund të largohet, as me muskuj, as me palestër, dhe me asgjë. Kjo diçka ja largohet vetëm me pendim. Kjo keqardhja që ti e ndjen veten keq, e duket vetja hipokrite, duket vetja legend, kjo lloj keqardhje dhe kjo lloj ndjesie është ajo që e heq këtë pengesën të të hap rrugën për tek Zoti i gjithësisë. A lejohet që të lutem që të udhëzohet për një person i cili më ka ndihmuar, po ai është jo besimtar dhe thot nuk ka Zot. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: Men sana i lejku ma'rufen, fe kafi unhu. Kusha bën një të mirë, këtheja një atë mirë,
me një të mirë tjetër. Por shua bën një të mirë, shpërblejeni për të mirën që po ju bën. Dhe ky njeri që thotë s'ka Zot, apo që është jo besimtar, ta ka bërë një të mirë, ta ka bërë një nder, ti duhet ta shpërblesh atë. Dhe unë mendoj se mënyra më e mirë e shpërblimit dikujt, përveç shpërblimit material, përveç shpërblimit lëndor, është shpërblimi që të bërë se bepër udhëzimin e ti. Kështë mënyra më e mirë për ta kompensuar dikë që ty të ka bërë një të mirë, përveç kompensimit dhe shpërblimit material dhe lëndor për të mirë që të ka bërë, bërë se bepër udhëzimin e ti. Dhe në krye të listës të sebepet e udhëzimit njerëzve, kush qëndron? Lutja dhe duaja. Kështu që jo vetëm lejohet, po ndoshta do të thosha në thonjza obligohesh që të lutesh për udhëzimin e tij. Ne faktikisht duhet lutemi për gjithë, sidomos për rastet speciale, specifike, të veçanta me të cilët ne kemi pas një kontakt, me të cilët ne kemi pas një marrëdhënie pune, apo një marrëdhënie interesi e kështu me radhë. Lutju Zotit që Allahu xhel xhelalu t'ia çeli derën, ta shohet ai dritën e Zotit, ta shohet ai dritën e udhëzimit, edhe unë mendoj se ky është shërbimi më i mirë që i bën dikujt. Sepse i e bërë sebeb për ta shpëtuar nga ferri xhehenemi, i cili është i përjetshëm. Dhe kjo është gjëja më e mirë që mund të bëjmë për njëri, bëhemi sebeb për udhëzimin e tij. Nëse në këtë botë ofrimi i çdo lloj shërbimi për dikë është shumë i vlerësuar tek Zoti i gjithësisë, unë mendoj se shërbimi më i mirë që mund t'i ofrojmë njerëzve është të bëhemi sebeb që edhe ata ta shohin dritën e Zotit, që edhe ata të udhëzohen. Ky është shërbimi më i mirë, se i ke shpëtuar nga përjetëshmëria e të qenit në xhenem Zotin arun. Kështu që udhëzimi ka sebepet e veta, dhe një nga sebepet e udhëzimit është kryesoret, është lutja dhe duaja. Pastaj sjellja e mirë, pastaj imazhi i mirë, pastaj komunikimi i mirë, pastaj ruajtja e mirësisë, e nderit që të ka bëjë tjetri, mos harrimi i nderit atij tjetrit, vlerësimi i vazhdueshëm për të, falënderimi, kthimi me më të mirë se sa e mira që ai ka bërë për ty, kontributi më i madh për të se sa kontributi që ai ka dhënë për ty. Të gjitha këto domethënë janë orientime që feja e Zotit i ka bërë me sebeb dhe me qëllimin që t'i motivojmë njerëzit për të bërë musliman. T'u japim, si më thonë, një lloj indicie, një lloj shkaku që të shofin edhe njerëzit dritën e Zotit xhelel xhelaluhu. Kështu që të lutesh, e të lutesh, e të lutesh, të lutesh që çke me të, të lutesh. Nuk gjej vullnet për të mësuar në shkollë, çfarë këshill dhe mund të m'japësh? Do të thotë se ka vdek motivi, do të thotë se i ke punët mirë, do të thotë se nuk ke shumë halle, do të thotë se shpia t'i ka zhjetë gjitha. Varë se si e motivon një ju vetën e ti, nëse mendon se mund bëhet sebeb për mirë, për vetën e vetë, për familjen e vetë, për të ushqyer me halal, për të jetuar me halal, për të shërby njerëzve, dhe ky është njëti jotë, unë nuk mendoj se kjo lloj ambicie mund të shuhet. Mund të ketë lodhje, mund të ketë këputje dhe mund të ketë momente ftohje, po nuk shuhet kur. Pavarësisht se si ti e motivon vetën tate, përse po studion? Fazë çfarë motivi i ke vënë vetes tate? Dhe unë po të them që kjo kohë që ti studion në shkollë, nëse qëllimi yt dhe synimi yt është të jetosh me dinjitet, të jetosh në halal, të jetë sebeb kjo shkollë që ti të jesh një adhurues i qetë i Allahut,
dhe të jetë sebeb kjo shkollë që ti të bësh sebeb udhëzimi për njerëzit, pasha Zotin që nuk ka Zot tjetër përveç ti. Ty, studimi dhe koha e studimit të shkruhet sevap dhe shpërblim. Ty të shkruhet adhurim. A kemi thënë ne se punë të rëndomta kthehen në adhurim nëse qëllimin e kanë të lartë. Nëse synimi është Zotit dhe kënaqësia e Zotit. Nëse synimi është të bëjmë mirë, nëse qëllimi është, synimi është të shërbejmë për njerëzit. Nëse synimi është ushqehemi me halal, nëse synimi është që kjo gjë që un po bëj bëhet sebeb nesër pas nesër që të ngrejë një familje të konsoliduar, ashtu siç i ka hije një muslimani të mirë dhe të ndershëm. Kështu që nuk është kohë e humbur, po është shpërblim dhe sevap. Po varet se si njeriu e motivon veten e tij. Një. E dyta, mendo pak prindrit e tu, cilët të kanë pru deri në këtë mosh, të kanë sjellë në shkollë, dhe sytë e tyre, dhe veshtë e tyre, dhe gjithë shka që ka të bëjë me ta janë këti, ti e drita e sytë e tyre, dhe të këti kanë shpresën. Për ty, kanë dhënë gjakun, kanë dhënë shpirtin, për ty kanë kursyer, për ty deri sa ke ardhë në këtë ditë. Dhe ti guxon thush, nuk kam motiv, jam ftohur nga mësimit, s'ka arsye. A e dinte se nëse ti del mirë në shkollë, kjo është mënyra më e mirë e kënaqjes së prindërve, dhe kjo është një prej formave më të larta të adhurimit Zotit Xhelel Xhelaluhu. A nuk ka thënë Zoti në Kur'an, wa qada rabbuka la ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana? Zoti ka gjykuar, pra Zoti ka vendosur që mos ta adurohet tjetër përveç tij. Një. Bamirësi, respekt ndaj prindërve. Mënyra më e mirë për të kënaqur prindërit, për të respektuar prindërit, kush është? Ti je i suksesshëm në shkollë. Pra ti mendo se me këtë punë që po bën, je duke bërë një urdhër tjetër të Zotit që është respekti dhe kënaqësia e prindërve. Pejgamberi sa zëm ka thënë, kënaqësia e Zotit është e fshehur te kënaqësia e prindërve. Hidhërimi i Zotit është i fshehur në hidhërimin e prindërve. Pra ti beso me veten tënde dhe motivoje veten tënde se kjo që po bën është pjesë e kënaqësisë prindërve, respektit ndaj prindërve. Dhe boje këtë punë. Vallahi billahi, për Zotin e madh, aj shumë do të gëzohen prindrit e tu me ty, nëse ti ju çon rezultatet mira, për Zotin më shumë sa ti çoje para. Sepse synimi i tyne te kti është nota, rezultati. Nuk është synimi i tyne ti çosh para tani që je në shkollë. E treta, ne deshëm apo nuk deshëm, e tham apo nuk e tham, deklaruam apo nuk deklaruam, në rrethet tona shoqërore, në shkollë, në punë, në administratë, në fushë, kudo që të jemi, deshëm apo nuk deshëm, jemi edhe ai besimtari që falet, deshëm apo nuk deshëm. O do të lejmë një imazh të mirë, dhe njerëzit thonë, po, besimtar, po është dhe më i miri, shkërqyshëm. Ose thonë, e me besimtar, po, s'ka lidhje fare, gjithmonë detyrat i bën klas, gjithmonë i merë detyrat e gatshme nga shokët, gjithmonë i gjen gjërat në internet edhe thjesht i bën copy paste edhe bën atë, si kur e ka bërë vetë. Plagjiatur. Automatikisht ke dhënë dhe një imazh të keq, se thonë ai besimtari, po pra edhe falet, çudi e madhe. O do të bësh shembull për mirë, që të reflektosh të mirën, ashtu siç i takon një muslimani, ose do të bësh shembull për keq. Unë mendoj që po ti mendojmë gjitha këto,
nuk ka vend për të ftof. S'ka hapësir, unë nuk mbohet me mësu. Nuk ka hapësir, knaj Zotin, një, knaj prindrit, dë, imazhi i mirë, që neve na obligohet, kudo që të jemi të lëm gjurëm të mirë, të lëm imazh të mirë, unë mendoj se këto tre gjëra janë motivusi më i madh dhe nxitësi dhe, si më thënë, inkurajuesi më i vlefshëm që njëu të jetë i suksesshëm në shkollën e tij dhe studimin e tij. Gjëja e cila është puna, ne duhet dim se suksesi në fund fare nuk është në dorën tonë. Mirë po, ne duhet i bëjmë yzmetin, ne duhet bëjmë sebepet, ne duhet bëjmë shkaqet. Së do akord, dikush mund tjetë shumë i dalluar, në fund fare blokohet në provin. A unë në këtë rasti nuk je asti loj, letemi këshu keqardhjen vetë vetën të ndë, se të ngeli ky kapitulli pa lexuar, po mendove se nuk vjen pyetja nga ky kapitulli. Ti e ke dhënë hakun. Kjo s'ndodh. Po letemi nëse ndodh. Sepse nuk ndodh zakonisht. Ajo që na ka mësuar jeta kush është? Ajo që mëson, as nuk bllokohet, as nuk i përzihen. Ndoshta nuk qëllon maksimalen, po nuk largohet prej maksimales. Ndoshta nuk qëllon 100-ën, po nuk bie në 90-ën. Ndoshta nuk qëllon 10-ën, po nuk bie në 90-ën. Pavarësisht se si njeriu, domethënë, në çështë ti i ke bërë dhe ndodhi, ndodh. Atëherë ti të paktën ndërgjegjen tënde e ke të pastër. Edhe ti je i sigurt se edhe prindrit kanë për të mirë kuptuar në mos rezultatin tënd ashtu siç e ke pritur, kanë për të mirë kuptuar, sepse më thonë ca gjëra që dihen një kush ndodhi. Edhe shokët e tu kanë për të mirë kuptuar këtë lloj situate, sepse e din se kush ke qenë ti gjatë gjithë vitit. Madje edhe pedagogu i ka për të qenë koshien për faktin se ti nuk e meriton këtë, po ja që ka ndodhi. Edhe do t'i ai parë që do të thotë përsërite. Kështu që, në më thënë, ne t'i bëjmë yzmetin, mendojmë këto gjëra që unë i thash. E fundit fare është, ne duhet jemi sistematik që mos ftofemi. Duhet kemi program që mos ftofemi. Se nëse nuk jemi sistematik, nëse nuk jemi kërkus, nëse nuk dalim nga ajo që marrim në auditorin e fakulteteve, nuk dalim rrim aty, atëherë do të ftofemi. Nëse jemi sistematik, nëse kemi program, nëse dalim jashtë asaj që marrim, mundohemi të lumtojmë, të lexojmë, të kemi program të rregullt të leximit mbi atë që marrim dhe mos mjaftohemi me leksionin e fotokopiuar tek fotokopja që është në gjithë në fakultetin. Dalim jashtë asaj, të dalim tek referencat e temës, leksionit, ne të futemi në referencë, ne të futemi tek tjerë që kanë folur rreth kësaj teme, vetëm pedagogu ynë çfarë ka thënë apo libri i tij, edhe jashtë asaj. Kështu që bësh ti kur flet pastaj nuk flet si një imitues, po flet si njëri i cili kushdo që dëgjon thot ky që nga dap për këtë punë. Sepse neve nga ka ndodhë për shemë, që përbalëm pedagogë cilët janë imitues. Nuk del nga teksti, ose nuk del nga jo që ka lexuar. Dhe kemi hasër pedagogë cilët thoshtë si kur orat zjaste 4 orë, jo 25 minuta. Dhe kemi hasër pedagogë që thoshtë sa e zjati pa fillu. Kush e ka bërë dallimin, këtu kuptohet ai që i ka shërbyer dhe ai cili e ka vënë në shërbim. Ka dallim mes atij që i shërben dhe atij që e ka vënë në shërbim të tij. Nëse punën e kemi të atill që në rast e parë bërë tradit, ta falim namazin e drekës ulur, pasi fluksi tepër nuk mund t'ja dalë dot të kambienti ku unë punojmë.
Për sa i përket namazit farz, nuk ka tolerancë. Zoti ka thënë në Kur'an, wa qumu, falun në këmbë. Pra për farzin, nuk ka tolerancë. Për sunetet, për nafilet, për namaznate, për sunetet e drekës, për sunetet e akşam, mund t'i falësh ulur, nuk ka problem, fetarisht. Thjesht ulet shpërblimi. Ndërsa farzi, kur njeriu ka mundësinë të falet në këmbë, është i pavlefshëm nëse falet njeriu ul. Është i pavlefshëm nëse njeriu. Fluksi i punës a është arsye që njeriu të falet ul? Tani unë nuk e kuptoj këtë fjalim. Nuk e kuptoj. Ti kur falesh ul, ka fluks pune? Apo puna jote funksionon me sensor që kur të shofin ul, bie? Dhe kur shofin ngritur, shtohet fluksi. Pra ti duhet i gjesh, ti duhet i gjesh një zgjidhje kësaj pune dhe nuk lejohet që farzin ta falësh ul. Unë nuk di ndonjë prej medhhebeve që ta lejojnë gjë të tillë. Pejgamberi sa më tha atij sahabiut, "Salli qa'iman, falun në këmbë. Fa in lam tastati' fa qa'idan." Nëse s'ke mundësi më falë në këmbë, atëherë falu unë. Fluksi i punës nuk është pa mundësi, po është pa aftësi për të zgjidhë situatën. Ka thonë Zotit Gjellë Gjellalu në Kur'an, o me jetë të këllahë e gjallë, o me khrëshatë. Kur që fiksohet Zotit, Allah do të gjejë ati në zgjidhje. O me jetë të këllahë e gjallë, o me në emrihi ju sëra. Kur që fiksohet Zotit, Allah do të gjejë ati një lehtësim. Kështë që ti mundohë të jesh korekt, sepse Zoti i Madh ka për ta çel, edhe ka për të orientuar tek ajo që edhe puna s'ka për të dëmtuar, po edhe ti s'ke për ta dëmtuar veten tënde duke dalë pa namaz. Se kur ti nuk e fal farzin në këmbë, dëmton veten tënde sepse del pa namaz. Po mirë, për namazet që kanë ndodhur pa e ditë këtë gjë, çfarë ka kaluar, ka kaluar, nuk ka problem. Tani kujdes në të ardhmen, kujdes në të ardhmen.